Ka ndëruar jetë mbrëmje në shtatë korikut në moshën 84 vjeqare, piktori i popullit Vilson Kilica. Në një ceremoni familjare, piktori u përcol sot në banesën e fundit. A ishte themeluesi dhe dekani i pari Institutit Arteve në Shqipëri, studuesi arti të ullit drishti po onse Vilson Kilica, i përket brezit të ndëruar të artistove të artit shqiptar. Emri i Vilson Kilica s'lidhet me krim të e ti të gjatë, mbi 50 vjeçare, një krimtari që e ka trajtuar kompozime historike, ka trajtuar portrete, ka trajtuar, si të themit, të gjitha gjinit e artit. Në galerinë kompëtare të arte vendodhen 20 vepra të piktorit të viteve 1960-1989. Si pas jullit drishtit, Vilson Kilica ishte artisti përkushtuar, pedagogi përgatitur dhe komunikues me studentët e ti ishte një artist serios, një artist këmgullus, Galeria Komtare Arteve ruan 20 vej pratë. Milson Kilisa i qëlloj jetë ati ishte në vitin 73, kur u mbajt plenumi 4, ishte se këta e lidhjes. Aja aty pësoj një goditje, në kuptimin e, si të thuash, në tërpërgjeqësit e liberalizimit jetës artistike në vënd, dhe në ato vite e transferuar dhe në fjerë si një mësus, petagogit jeshtë, Yllë drishti po onë se janë të shumë të vepra që rruaj në koleksionin e familjes dhe në koleksionist privat brënda dhe jashtë Shqipëris. Si pas ti, vepra e Vilson Kilicës është piesë e historisë a arteve pamore shqiptare. A i ka pasur dhe një jetë si pedagog në institutin lartë të arteve, ku ne mund të themi njështë drejtori i parë në ato vitet e para, kur komas ishte konkretizuar ishte membrë i Institutit, artëve, më institutit artëve, më te, e Arteve, më vonë u bë i Institutit i Lartë i Arteve dhe më tej Zoti Kilica ishte edhe sekretar i lidhjeve shqiptarëve. Piktori që është ndar nga jeta ka qenë dhe ish pedagog kryeministrit Edi Rama. Vet kryeministri i ka dhënë lamtumirën në faqen zyrtare duke e vlerësuar Wilson Kilicën si një njerëz të shtrenjtë dhe të paharueshëm që jetoi me ngjyrat, duke ndar bujarisht dijen e tij me të rinjt.